Дрыша. Tak zoni 29 nëntorin, ditë në shërimit Shqipëris, ku Gjermani fundit iku nga Shkodra dhe Shqipëria ishte e shliruar. Adi gëzuar ishte në nëntorin. Faleminderit sa re gëzuar 28 në nëntorin. Ti në 28 apo 29? 28 e kom. 28 e? Pse 28? 27 nga i nodi. Po të sma qona tjetër. Një hajde. Po pse 28? Po me sa? Po 29. Po pse? Po pse 28? Po pse 21? Po pse 28? U shtyvi diri. U shtyvi diri. Iku diri. Spër çaga me miellin e Gjermanit. Gjatë. Mirë. Mirë, gjendet Gjermani fundit, e morë vesh. U gjend. Po, është Merkel. Gjermani fundit Merkel që ka ikë nga Shqipëria. Gjyshi Merkelit sa rrova. Gjyshi Merkelit. Gjyshi Merkelit ka qenë i fundit Gjermani. Gjermani fundit u nga kufiri shqiptar në 44. Prandaj kemi të lidhje me Merkelin. Po patjetër. Ah, gjyshi me këtë, anëtë. Edhe kur ka kaluar Berisha me apo Berisha ka Kainate, se Berisha ka thënë që apo është lojë e madhe, është lojë interesante. Gjithsesi, gjyshi shqiptar duhet ta gëzojnë këto ditë të mira, të bukura, ditë festash për Shqipërinë. I fal dhe pushimet shqiptare, sidomos edhe mbas hardjes së Dua Lipës dje në koncertin në Dua Lipa këtu. Pase gjemojna top. Vetëm se sot kemi një event, kemi një lajm të shkëlqyer për gjithë ju që po na ndiqni në momente, sepse ekskluzivisht do vinë Top Albania Radio në emisionin ndryshe në intervistë të shkurtër, që nuk do jetë më shumë se 20 minuta se kaq na, ëh. Dua Lipa. Dua Lipa këtu. Po. Ti nuk e di? Jo, nuk e di. Po pse di? Po pse bën sigurisht? Doja pak të çfarë do bësh? Po të gëzojmë dhe ti gëzojmë. Dua Lipa në orën 19 thojë tu në Top Albana Radio, le të shpresojmë. Mund të vijë më përpara, po gjithsesi 19 është limiti që duhet vi. Kështu që mos u largoni nga Top Albana Radio sepse do të ndjoni një intervistë ekskluzive në shqip sigurisht. Patjetër në shqip. Të limituar shqipen e Dua Lipës, me pasaportën e re që ka marr. Me pasaportën e re, po çdo gjë që do flasim me Dua Lipën. Mirë, ne do t'i ndajmë dëgjuesit tan, nuk i ndajmë ne sepse ndryshe gjithmonë qëndron mes, pra ata që janë të majt që e festojnë 29 nëntorin dhe ata që janë të djathtë që festojnë 28 nëntorin si ditë. Kam përshtypjen që është harruar kjo gjë. Është harruar gjë. Ta gjithë po feston 28-29. Jemi në mes. 28.5 jemi ne. Po atëherë përshëndesim gjithë ata që më ndjejnë këto momente, sigurisht që trafiku nuk është si ditë të tjera sepse sot është një ditë pushimi. Ja larguar. Po nuk e di pse bashkia më vëlla. Se vë gjoba akoma për parkimin. Po si ti të ishte në dash pushim olla. E po ky është gabim, duhet ta ngrem si shqetësim sa të sepse bashkia në paktën në ditë festash të mos. Po e kishim Lalierin këtu i tham, edhe na e drodhi sik situatën. Jo po, se ishte po ajo si ditë kështu po jo po. Apo si çavesh me të kuqja ditë, mamë? Me punë shqiptar janë zdromsa komplet. Po zdromsa pra. Zdromsa që na vën gjoba zdromsa. Mira, ato pak trafikantë që janë rrugëve të Tiranës si përshëndesim, trafikantë trafikantë që trafik janë trafik. Ata që janë trafik patjetër, kështu që po sidomos shoferët femra. Në minutë veçantë femrat. 9:35. 35 e poshtë. Pse çka kanë 35? Po ato kam gjetë poshnesun. Mirë, jeshim 35 e lart, do i poshnesim javës tjetër. Dini këne vetë ju. 35 veçare. 35 e poshtë. Kemi nisur ndryshe fantastike dita sot për faktin që këtu jemi mburuar me ngjyrë të fuqishme, me ngjyrën e flamurit ton kombëtar, kemi shumë lajme interesante për të ndarë mesazhin interesante dhe lajmet që kemi ne, e ke pra shishtër. Kemi lajme patjetër, por më pëlqen më shumë bluza jote. Faleminderit. O shty vitiri, citat nga At Pojana. Domethënë o shty vitiri, se është bluzja e Atit, shumë e bukur e kuqe, është kurrë me bardh. Në këtë kohë që kanë ardhur ka rrisje që mund shtyhet. Por ne duhet ta nisim sot me një këngë për dashurinë që kemi në pradheun ton. Dhe është një këngë mrekullueshme që ka kënduar Mentor Xhemali dikur, Vaçe Zela dikur, por Top Media e ka sjellë para 13 vjetëve, aq i bie. A vino? Po. Kohës përshëndetën vinin. Para 20 vjetëve më. Para 19 vjetëve më. Si ka i dashur Sare. Që përshëndesim dhe regjisor Vinin. Vinin. Alisin që është regjisor televiziv, Anxhelën që është regjisore e kursit. Regjisore telefonatave kurt, përshëndesim gjithë të regjisorët kudo që ndodhen. Mirë, tash tutje ndiqemi vetëm. Kemi një staf rreth 21 veta që punon për ndryshe. Tjetër janë një. Që nga shoferat e deri tek ata që janë ndryshe komplet. Tash tutje vetëm në YouTube na shihni. Kështu do të ndjekim një këngë të Top Medias që është shkruar në 2003-shin. Shikoni dhe dëgjoni sa e bukur është. Sa më kemi ndryshe gjithmonë dhe do jemi ndryshe deri sa të vjet ky emision. Ku është ky burri diet? Ky burri është duke festuar 29 nëntorin. Ku është Shqipëri, nuk është diku? Jo, s'besoj. Okej, mirë. Shqiptarët e vërtetë ftojnë gjithmonë e festojnë gjithmonë jashtë Shqipërisë festën. E peshburit diave, e mlodhë dhe qeverinë e Kosovës u bën bashkë në Vlorë, ha? Tregoj që mdo ishte? Po, nuk kam parë, kam qenë në provë. Në drekë dar kërcyen bashkë. Okej, u bën festa kombëtare për i bëri bashkë ty. Bravo qoftë. Qeveri tona. Mirë, mos harrojmë që pas pak do të jetë në studion tonë Dua Lipa. Dëloja. Dëloja. Në një intervistë ekskluzive.
Unë e di që ti nuk pëlqen shumë si këngëtare, se më the që nuk më pëlqen, por një dy tre këngë ka të bukura. Jo, ka shumë bukura. Dje ka qenë madhështor, edhe Elvana përpara ishte një mrekulli. Ti mund ta japësh, mund ta sjellësh më shumë se Dua Lipës, po mund ta sjellësh disa impresione se ke qenë dje live apo jo. Po. Ishim me grupin e Dancing with the Stars. Ai ishte me Dancing, po. Me Dancing. Dancing, ja. Shpazin Deutsch. Deutsch, daj. Gjermani fundit. Dhe ftohtë ishte, atje ku ishim ne nuk është se dukesh mirë, por shikim sa miq ishin këto leduollat e mëdhenj që shikonin mirë. Ti e kape që nga Elvana apo Elvanda? Nga Elvana. Nga Elvana. Unë ke Elvana u kënaqem më shumë se sa ke dua. Pse? Nuk e di pse. Më pëlqej më shumë Elvana. Është pun feeling. Është feeling. Është feeling. I feeling you. Tani do të dëgjojmë disa lajme. Ekskluzive nga Adi Pojan. Ata janë pak më vonë. Ekipi tani vjen sepse kam diçka interesante që më vjen tani. Çfarë duash ti na thuaj? Sepse okay, pastaj një çift salet si po erdhi Dua Lipa, s'ke sa thush më pastaj. Po shiça, shiça zgjidhje kanë bërë, shiça çfarë e? Fantastike, ha? Zgjidhje fantastike. Zgjidhje fantastike. Hajt. Një çift salet cilët punonin të dy në televizion, punonin të dy televizion, po. Për të mbajtur një lidhje të shëndetshme dhe të freskët, kishin vendosur që çdo ditë bënin seks. Këta televizionit. E pa ky çifti, punonin në televizion të dy. Po. Po çdo të dielë kishin ndarë për 5 vite, këto nuk e kishin ndarë. Çdo dielë, çdo dielë thjesht vetëm për të e kishin caktuar si ditë. Për të patur një jetë më të shëndetshme edhe më të qetë. Po si televizioni me seksin, se kuptoj. Ai sekond. Okej. Okay. Por tani një sekond. Ej, pse mua s'u ke ndonjë. Ja. Dhe nuk bëj dysh kërëm tim sale, sa për dini. Po, edhe ashtu bëm. Por një ditë burri duhet të shkonte jashtë qytetit se e tindi shte puna. Didjele? Didjele, si t'ja bëjn? Si t'ja bëjn, thana. Si t'ja bëjn, përpichu atje, përpichu këtu. Nuk kishin. E mori me vetëk? Jo, nuk e mori me vetëk. Nuk e kishin prishur për 5 vjetë këtë ritual të djeles. Dhe si e gjithën zjedhen, sale? Jo, nuk e kam idet. KCK. Shu ishte zjedhja? Ja. Po kush ishte? E bën me regjistrim. Çeki. Je zgomata. Je zgomata. E bën me instinkt stunën, ta kishin për dielën. Dhe jo, e ditë se po qesh? Se të sako, edhe bashkote e ime punon dhe në televizion. Esh gomar, komtet. Esh komtet gomar. Mirë, ti fusim gajnet. Ti e një gomar gjusë të fatën Mozameti për e të ramën. Gomar. Ti e një idiot e qëpëtoj. Esh pëtoj. Për atë që kështë e bërë, ha ke pasu shte. Ama e të japë të një amon. Mësë të pak jam. Ku ti këtë në përgjigje ashtu? Se nuk dëgjon publiku. Edhe pak ku çka ke? Jo, për lajmet e mamës. Jo se ai flet, ti mos reago. Okej, okay, kuptova. E fillom, hajde vino ti e di. Ora është 26, jo. Nuk kemi se. Sa lajme kemi? 4 lajme të shkurtra, valla. Po i them bash. Okej, mirë sot. I them pas reklamës. Sa të piqen pas reklamës? Sa të piqen sikur. I them pas reklamës. Pas reklamës, po. Atëre vino, ne përgjithë që po ndiqni momente sot në këtë ndryshe do jetë vetëm këngë shqiptare, sepse ne kemi dy ditë që transmetojmë vetëm këngë shqiptare të Albania Radio, domethënë. Kështu që sot kemi këngët që ka zgjedhur Vini për këtë emision. Kjo është Era i Strefi, featuring Mixi. Ky është shqiptar apo Vini? Është shqiptar, nuk e dija. Po Era i Strefin sigurisht e njoh, po Mixi nuk e njoh. Gjithsesi, shihoni Era i Strefin, se pastaj do vin lajmet ekskluzive nga Adi Pojana, pastaj vjen Dua Lipa në studion ton në intervistë ekskluzive. Ndryshe, Top Albania Radio.